Kemi drejt për drejt ka nisur puna për zbatimin e projektit të ri të zimit të piramidës. Lidhemi live për të ndjekur kryeministin e vendit të zotin Rama, është pranishme ambasadori e Shteteve të Bashkuara Yuri Kim, kryebashkia ku veli. Gjithashtu do ndahet në tre pjesë. Një pjesë do jetë ekskluzive për tumon dhe për klasat që do të ofrohen në brenda. Një pjesë tjetër do të jetë një ekosistem biznesesh dhe si përmarrjes të IT-s ku shumë prej startup-eve ose mund të bëjnë praktikën do vazhdojnë tek, ose mund të bëjnë praktikën, ose mund të testojnë produkte, dhe shumë nga kompanitë e teknologjisë kanë shprehur interes. Kurse një e treta do të jepet me qira për bizneset ngjashme, për të siguruar të ardhurat me të cilat ne mund të financojmë bursat dhe sigurisht mirëmbajtjen e një ndërtese që ka nevojë për mirëmbajtje, do të ketë më nevojë për shpenzime, kështu që kjo do të jetë mënyra se si do të ndarë të treja. Ne mund të vizitojmë për momentin vetëm pjesën qendrore. Ka pasur një tentativë të dështuar për para disa vitesh për të improvizuar një teatr kombëtar, dhe po të shikoni këtu jemi nën skena është atje poshtë, kështu që faza e parë këto muaj deri në pranverë, ne do të jemi vetëm për të shmontimin e Frankensteinit që kemi gjetur këtu brenda. Në momentin që ikën Frankensteini dhe ne rikthehemi skeletit original, aty pastaj do të fillojmë me investime. Ajo që është risi, është që ne do të riciklojmë të gjithë materialin këtu, pra të gjithë pllakat që kanë ikur nga piramida, do të përdoren, do të thërmohen, do të riprodhohen si beton dhe pastaj do të vishen shkallare, do të ketë belvedere lart, aty ku ka qenë Oculus, dhe do të mundohemi të përdorim sa më shumë material të riciklueshëm. Kjo është pak a shumë situata, ku tash pllaka do të riciklohen gjitha për të bërë veshin e fasadës. Këtu do të kemi tre hapje, pra ndërtesa do të jetë edhe e penetrueshme nga të gjitha drejtimet. Pra nga çdo drejtim që do vinë fëmijët, mund të hyjnë në ndërtesë. Këto janë hapje me xham dhe me një rotacion horizontal, kështu që në bazë të motit edhe të pushteve atmosferike, ndërtesa mund të jetë totalisht e hapur, pjesërisht e hapur ose e mbyllur në ditët e shkurtra të dimrit. Klasat janë të kësaj natyre, me xhamat ndenjë me ndriçim, dhe siç e thash, 14 janë brenda, 4 janë në trup të ndërtesës, ndërkohë që për gjithë ata që e kanë pas si fëmijëria ime rëshqitjen edhe hipjen lartë, kjo tani do të bëhet në një mënyrë shumë të sigurt, me shkallë dhe me disa hapësira pushimi nëpërmjet shkallëve dhe këtu do të jetë ajo belvederja në Oculus. Plani është përpunim e 2 vjetë, pra të marim në 2023, me gjitha të unë besoj që si çdo projekt, në jetë në pak në të tëjtë. Kemi një mini është një ditë shumë e bukur sot për të filluar një projekt shumë të bukur në qytetin tonë, qytetin e Tiranës. Si çdo gjë që ngjizet, qoftë edhe një fëmijë do muaj derisa të vi dhe të marrë frymë, të marrë jetë. Ndërkohë që ne kemi kohë që flasim për të ngjizur këtë projekt, që është piramida e Tiranës dhe rihecimi i piramidës. Mbaj mend përpara 6 vitesh, ditën time të parë në bashki, pata një takim me kryeministrin, edhe në një bisedë që patëm me njëri tjetrin, thashë Edi, kush është një nga ato gjërat që të kanë ngelur gjithmonë peng, që nuk u bë ato 11 vite të zhvillimit të Tiranës. Edhe fjala e parë ishte piramida. Piramida. Edhe unë besoj që nuk ka qenë vetëm pengi jetë, ka qenë pengi kujdo që është rritur në këtë qytet, i kujdo që ka rëshkitur në piramidi, i kujdo si Martini me shok që kanë frekuentuar baret, mumjen edhe, i kujdo që ka qenë pjesë e qytetit tonë dhe është rritur me Tiranën. Më në fund, pas disa vitesh, projektime, konceptime, gjetjet fondesh, arritëm në një konkluzion final. Projekti i Vini Mas, i MVR Divit nga Holanda, është projekti fitus dhe përveç se të kemi një projekt, na duheshin dhe financat. Kështu që jam sot shumë mirënjohës që në këtë bashkëpunim të qeverisë shqiptare, të fondit shqiptar amerikan, aleatët tan historik dhe besnik, dhe bashkisë Tiranës, të kemi mundësuar të gjithë financimin për t'i dhënë drejtim një pune, një kantieri 2-vjeçar që do të përfundojë në rihecimin e piramidës si qendra më e madhe digjitale në rajonin e Ballkanit. Jam sot shumë mirënjohës që këtu është kryeministri, ambasadori Yuri Kim,
dy bashkëdhjetërorët e fondit shqiptar amerikan dhe në pamundësi për të pasur një event të madh ku mund të ftonim të gjithë miqtë, do duhet që ta shtyjmë festën e madhe për një moment tjetër, ndoshta afër fundit kur ne të kemi jo vetëm më pak kufizime prej pandemisë, po edhe më shumë mundësi për të treguar dhe për të eksploruar se çfarë do të përmbajë piramida ku kryesore do të jetë qendra Tumo, ndërkohë që duam ta kthejmë në një ekosistem digital, duam ta kthejmë në një hapësirë ku ne kemi jo vetëm mësimin, po kemi edhe startupet, pra një ekosistem ku mësojmë të rinj se si të fillojnë biznesin e tyre, apo dhe kompanitë teknologjike që tashmë, dhe Martini me Sandrin ma konfirmojnë, kanë shprehur interes 2 vite në advance që të zënë hapësira këtu për të pasur mundësi që të testojnë produkte, ose të kenë kapacitete për të ftuar disa nga të rinjtë të bëjnë praktikat e tyre dhe ndoshta të bëjnë një staf definitiv i kompanive. Megjithatë, sipas vendimit që kryeministri dhe zoti Granov i ADF-s morën përpara një viti, ne vendosëm që institucionin Tumo tashmë ta fillojmë. Kështu që kemi filluar tek Arena Kombëtare. Arena Kombëtare është kthyer gjithashtu në një epiqendër të jetës urbane ku përveç se shoppingut edhe sportit kemi një hapësirë fantastike për Tumën. Kemi aty rreth 100 kompjutera dhe kapacitet për 1000 të rinj nga mosha 12 deri në 18 vjeç, ndërkohë ambicia tek piramida është që ne të shkojmë trefish. Pra ti jemi 3000 fëmijë dhe 300 kompjutera dhe salla të cilat do të gërshetohen hapësirat brenda, ku do të kemi 18 të tilla, pra brenda dhe në trup të ndërtesës dhe do të kemi edhe 14 hapësira që do të jenë në gjithë hapësirën jashtë, ku ne bëjmë një shfrytëzim maksimal të asaj që nesër me gjas do të jetë kampusi digital i qendrës së Tiranës. Jam sot, e kam zemrën sot plot mirënjohje për secilin prej jush që e ka bekuar këtë projekt, e ka inkurajuar këtë projekt, e ka financuar këtë projekt dhe jam i bindur që në finale projekti do të flasi shumë më shumë se të gjitha fjalimet tona bashkë. Kështu që sot kam një mirënjohje të veçantë për kryeministin dhe qeverinë shqiptare, për fondin shqiptar amerikan, edhe për gjithë kolegët që me shumë dashuri e kanë sjell deri në detajin e fundit pjesën përgatitore, tani na mbetet që ta implementojmë me të njëjtin sukses deri në detajin e fundit. Unë besoj shumë fort që kemi një mundësi të artë, një mundësi fantastike, që Tirana nëpërmjet këtij kampusi të krijojë fizionominë e vet si një epiqendër digjitale e Ballkanit. I ishte mirë fillimi i tranzicionit vitet 90-2000, i ishim vendi i call centerave, kemi gjithë potencialin që të shkojmë një nivel më lart, të jemi vendi i data centerave, vendi i hapësirave ku ne mund të paguhemi më shumë me të rinj që kanë këto talente dhe këto aftësi në robotik, mekatronik, animacion, realitet virtual, realitet i augmentuar, kodim, edhe në qoftë se gjenerata e prindërve tanë duhet dinte rusisht për të avancuar në jetë, gjenerata jonë duhet dinte anglisht për të avancuar në jetë, gjenerata e re duhet të di Java dhe Python për të avancuar në jetë, që janë gjuhët kompjuterike, sot absolutisht nevojshme për një histori suksesi në karrierën e secilit. Rendi i ditës sot është fjala ime ishte kaq, dhe pastaj do t'ja kaloj fjalën një nga miqve tan, kolegu ton Martinit, pasta do tjetë Mikesha jonë nderuar ambasadori e Shtetet Bashkuarat Amerikës, duke qënë se këtu kemi vendosur financa shqiptaro-amerikane, dhe në fund fare do tjetë kryeministri për të bërë fjallën për mbjullëse. Shumë falem derit gjithë, Martin, kjo podium është për ty, shumë falem derit.